e shohim çdo ditë në ekran, por asnjëherë në këtë format. E fjala është për moderatorin bukuroshe Gonxhe Gërxhalion, e cila sonte zë vend në shtratin e Showtime, se si u përgjigja jo pyetjeve të tona e ndjekim në materialin e vazhdim. Shkone, që shumë të një më gjirua? Nuk ka kush gjë heqë ma ndryshe përveç klanit, emisioni mëngjesit, më zgjun 5-10 maksimumi, kjo është rutina jam e përditshme. 6 herë njavë në emision, kogja kështu energji me shpenzu, tash po e shoh që pakës po më duket që jam lodhë. 9 vjetë po bohë, nështë ta vitin arshëm me 10 vjetoni po me ndryshu diqka, po prapë nuk i dijet, ndoshta edhe që ndroj këtu në mëngjes, ndoshta edhe ndryshoj. Duna me mendu shumë, se jem shumë e lidhne për emisionin e mëngjesit. Qaja adrenalina e mëngjesit është stani ma e mirë që mu më dobë për gjithdo ditë. Zgjona në 5-10 për shambull edhe di që shumë shpejt duna mi kopë, gjona që a i kom mu vesh shumë shpejt edhe me shku në punë në 6 mëngjes. Jam në klan të grime, të provu me u grimu sa më shpejt, sa më thjesht edhe flokt me i regullu, normalisht mendimin e kolegës që është grimeri në këtë rast. Po, njës dita shumë mirë, nëse një dit nuk jam në emision, shkoj pakës ma vonë në punë, më shkon dita të te për keqë, nuk dok në mirë, nuk jam i lyme, nuk jam i vesh në bukër, nuk kam disponim edhe së më rritë në kërkoneqë. Gjashtëherë një avë në emision, normalisht që pa pas një ditë gjatë javë si kletë, është e pa mundun e le më asë njëherë. Qëtë javë më ka ndodhë, qëtë javë që jemi duke e lanë pas, këm pas një të ftumë një intervjistë dhe nuk e kom të gjuhë kur gjëmë. Shkak se këtë veshën këtu këm pas kufjen që komunikoj me regji, pas taj e ka folj me një zotë te për të oltë, edhe unë isha pak e ftofën e blokume dhe veshtë e mbyllën. U përgjeqke, unë nuk e disha se kësha i din, po prap e bojsha pyqen tjetër që unë mundojsha ka fjallë të fundit më u kap, mi atregu pyqen e radhës. Mas ne, kur të akova me familjen të amë, prindë më thanë që e adhuroj.
qenë para një vite në Stambol, dikon 32-33 gra, vajza gra që i ka krejt familja jam, me krejt familje të shoqëve të mija. Edhe disa prej ty në punojnë edhe në media, është Lirita Halilin. Bashkë me Liritën, me Editën, Agnesën, Albanën, onë, ishola, speroj edhe dikon tjetër. Rrugve, taksimet, tu ecë, të knumë, tu e knu kohangën avritet pa fajsia, kohangën e mora fjallë të shkurt e fejzës, po nuk kam jaftu veç kështu me ecë edhe me këndu, po o dasht edhe mu ullëna me qitë jakë në të kështu. Ta më për para edhe me gju parë njëna tjetërës edhe me gju lullë njëna tjetërës edhe me knu, me umblet krejt aksimi me na pa qka im të bona. Po për një qast, veç nga u ka kujtu, a thu qka nëse po nashenaj Shqiptar ose Kosovar, se tu e di që ki taksim, Kosovën i kin taksim, e na që e kena përmbledh vetën, si kena es një 5-6 hapa, nonat tona ishin kanë të gjitha për para, po, s'kur gjithë s'këshin një, s'kur gjithë s'këshin po. Edin, aja jo, edin edhe te. Hajgare pak, se s'po du mja unë që mu punën kolegeve, përshkak se është kogja mundim edhe me dojnë para kamerës, edhe në ato qaste kur stangon truni edhe të merët goja edhe nuk mund është me lëshu, kur gjë ka shumë këtë, po dhe të vazhdojnë të punojnë dhe ndërshëta ja dojnë një ditë. Që e ka vendosë në Facebook dhe me shfilova punën si aktor të Brazërs edhe hala ti i ka komentu uri me hylli halës si ma i miri fantasik, bla bla bla. Ndërko, unë në emision nuk e disha qka është, po e dëgjova dikon për kolegëve tha është kompanije sigurimeve. Kështu që njëjtë me ndova dhe u shpreha ta mon live në emision, po mas një e kuptova që është një faqe ko gjeja famshme pornografike. Ende se kom vizitu, po e kom bo plan që ndërshta sonte, pas ta shof vetën në emision, me u kysh pak të ajo faqja, me këshur se qka është Brazërsa dhe kush është qedi famshëm. Pse jo, në shtaj gjitha atë djallin e Kosovës.